shëm ja boni pyetje dhe më vje keq që se masi kumlu në klubin e stadionit afrimit e më vje keq afrim apo më na ka dhënë për burr shka unë kam një ide shka më bën aty në lojtarëve to veç a e keni menjen mi hek ata me morë në përforcim a une a dënë mendit mendimin tem shka e shka bon që ty në qikije jo se te shkreton jo valla s'kom qare po une këta e kësha një buk edhe t'ju kësha hinje pedinti tash prape mora e, ma shpari du t'mi ardhë marrë se une vetë kom lu për atë ekipe e di që i kanë kushtet të natë mirë ti mere me qëfar klube ka atje katastrofë te kanë klube shumë të mirë dhe nuk lujnë këtu falë për t'a bëjt një pyti direkte a mëson a i dishka është në interesi madhë që ka thonë Ramon Morin Po shëqëni, duke pas parasyshe Zotën Me i sonë të janë zëtori Shukria, shukria Shukria, ti ma vlati shpirtin Kretën e për hegore në ty ta holduqken Ma dejn lapt komune Që e kështë propozu afre muqis Da e kështë unë najnë dishka Po, tupat E cim Që da e di mungu O cim Jo tupat, po më nëj Ty mu s'ke menun për ato tupat tjera O cim A pet po këthejnë atë afrimi Afrim, shka menani me bon 2016, po zotë. Kërkoj fare. Jo, më ne seriozisht kom qef se kum lukra klub.